Përshëndetje, jemi sërish bashkë me mua Artën për të përgatitur një tortë me mollë dhe kanelë. Fillojmë me përbërësit, kemi atëre vezët, rushin e thatë, limon, mollët, sheqer i kaftë, kanelë e bluar dhe kanelë shkopin. Është mjaft e shëndetshme dhe e këndshme për të ngrënë. Shkojmë me përgatitjen. Derisa mollët të fërgohen me gjakjen dhe sheqerin e kaftë, ne tani e gatuajmë pandispane. Për marrë ta shtyt këtë kremin.